kur ulemi në vetur dhe ndezim motorin, shpesh duke mos menduar, aktivizojmë klimën, pastaj fillojmë me obligimet tona. Duke vepruar kështu, jo vetëm që i ekspozohemi rrezikimit të shëndetit vetjak, por edhe shëndetit të familjarëve tanë. Çështja është që duke e lëmë veturën jashtë, gjithmonë i mbyllim dritaret, mirë po edhe kur e lëmë veturën në hije, brenda një dite në të mund të mblidhen 400 mg benzolatal. Nëse e keni parkuar veturën në diell në temperaturë më të lartë se 16 gradë, niveli i benzolit arrin në 2000 deri në 4000 mg, gjë që është 40 herë më shumë se niveli i lejuar. Duke u ulur në veturë në të cilën dritaret kanë qenë të mbyllura, njerëzit fillojnë të thithin benzol duke mos e ditur që ky helm ndikon në veshka dhe mëlçi. Veç kësaj benzoli nga organizmi shumë nga dalë eliminohet. Në doracakun për përdorimin e veturës theksohet që para aktivizimit të aparatit të klimës duhet hapur dritaret disa minuta, mirë po shkaku nuk është sqaruar, vetëm ekziston para lajmërimit që kjo është një performancë e mire veturës. Arsyetimi mjekësor. Rezultatet e ulumtimit tregojnë që para se të filloj të freskoj ajrin, aparati i klimës fut brenda gjithajrin e ngrohur dhe bashk me të benzolin, helm i cili edhe shkakton kancerin. Prandaj sapo të hyjni dhe të uleni në veturë, madje edhe kur nuk e ndjeni aromën e plastikës së nxehur, hapni dritaret për disa minuta para se të aktivizoni aparatin e klimës. Mos i mbyllni dritaret edhe pak minuta, pastaj aktivizoni klimën. Bëni shprehi hapjen e dritareve derisa jeni në veturë, në mënyrë që organizmi të mos ngopet me helme, sepse pasojat mund të jenë shumë tragjike.